Motik Estou a ser bêbado meu! Vallahi, edhe malça, du një vetë t'ki darë sot në këtë botë, s'ki se si e festaj me mirë lindjen. Mirë dhe lindje, mo. Shpi ti me sot ka lindë malça duni. Pa të farë malça duno e kuran. A i që ka mund mëne ka lindë njerë, e s'pun të lindë përse dyti. Nuk është si ti e si unë, a i është timonier i kinës madhe. Pra ndaj, të lutem shumë, që ka ratë pjodhe me mua mos bëj. O, lima. Para në në mush, a i shte dimën. Ju kujtohet që kemi hip nga bryma. Në kështë e hynë kosk, shtiboja, për të sjellë pak shpirtin vend edhe vetës, edhe asaj, i a hynë për sultanës. Se qeshni, nuk ka gjë më të mirë për të ngrohë, se sa furnella vogël i grusë. Ja ku e keni sultanën, pyti për të doni. Zjarën i vumion i tjetrit, na mytëm djesët, sa dirin hanë në shkote avlikojës, apo jam e gru. Edhe bane pun të madhe të nade, u dhe fare në Macedonit, e në zoni, si qumë shti mirë që bohet djarë. E more vesh si lindin burrët. Ja, që të në shumë, e mua mos poqë, qëfëse këtë pirë është po të fleshë, ose ndryshë po i kjo. As tis do higish në dymo, asë nuk do të heshtë. Pa po ju flas me zemër në dorë, a ina si në vlezën. Mirë the, filem shakat. Djalin do t'a quaj Macedonë dhe pikë. Se, s'pas këmë dërit, unë një njët emin djalit tim, si isha një gjithë dhe e fëmijëve të vetë, Vladimir, si Vladimir Ilish Lenini,
Stalin si Josif Stalini, Kristi si Krishti, Muhamedi si profeti. Do moj shemoj, tja psa dushëm. Ja për shemo, y tatë, ty të qujti, mëslim. Nga e mori emrin, nga Mussolini, a i vdi se për duqen, se duqe ishte timonieri botës, shtu, ty në ryshe, emri im nuk nga Mussolini. Qa i të putallë e gjithës? Aman më lëm, aman më, për t'inglon bukur, mau, se dun, të mushet goja, mau, se dun. Shkua u i lojtu, u dehe prap më rizi. E nimi të drejsh fjallet, se hajnë e këpara kënjë stimi ti. Dire djallin, ta shofin gjithë Mao Tse-dunin. Mao Tse-dun! Vecina Rovena, koi koi ri, vecina Rovena. Ran ti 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 da ti ni da da di da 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 ovena ko je mana nena ko ko li bejina rovena djali to zgjoj ka qerës çe djali thotim çe djali me zgjoj mos e duni gjith natën kam pa anrë me të e sa gjanat mira më ka thon aha po fit për çart sa skandala la pia dikur e mbaje mirakin nuk flas jermun as rakis kam pi. Me zgjoj ma ose doni pëthash. Do shkoj shpet e shpet të registroj një gjenin civile. Aha, u flake dhe ti. Ta kam thonu se u flake. E kri, mos bëjtë. Po të shi, do s'ta bëjtë gazin e vëtë. Do thush jem flake? Ja. Vallahi ta mush bagën prapë. O që që nuk ka kape. Jam gati ta lej për nesrat e punë në gjenin civile. U që sharavin ka hypën, si ko s'kam pas mëna në dyshek. Vetëm së është puna ti më të donit pra, se vallaj bilaj, e kisha gjanë për në njësër. Qyqa e kri, mos po lashtu se bën gjuna, është i unje se kemi gjetë në rrugë. Djali do t'jallë njësim jemi Mao Tse-dunëve pikë. Po pse Mao Tse-dun, gjanëm? Nga e shpike? Qa shpike, ma, qa shpike? Mao Tse-dun. Shi sa bukur të një veshje. Mao Tse-dun. E më që s'harrohet kur. Pash zotin lëre këtë muhabet. Kemi boll halle. Kena 9 fëmijë me buks po ambushim dot barkun e ti do me na hap dhe lashe. E kri. E ke par vajzën sa të është rritur? Për atë mendohet se tu ka bogjina me u martu. Mos na fut në sherr me qeveri. Do na lesh në mes të katër rrugëve. Po s'ke mosh burgu ti? Çfarë burgu zoti im? Qeveria do të na lavdroj. Ej, i di mirë ekonomin të punë. Unë jam dhe jushe, nuk e bëj vetëm në vashe. Jo garantoj nuk e vjen zgjë prej meza. Profesori, unë jam intelektual. Atë natë profesori fleti ke shpije dhe jushe. Nesmi, kur doli në botë, pa i pulë, dy gjelë. Që anë qundit që më tha, një pulë, dy gjelë. Ska zgjë për të qundit, thanë dhe jushe. Kjo është gjelë. Ky tjetëri është intelektual. Ajde, ajde, parati, se me gjitho që po thua, do nëzirësh në një gjevajir nga goja. Po, ha, që ke ardu? Ka marrë të registroj djalin. Prak, fëmiti? I sa të shkë? I nanti. A ma këtë rravë ka vendosë, ta me uvi hire mija, pa edhe me uvi me lavdi. Certifikatën e maternitetit. Qërë e certifikatën i modër? Gratë tonë pjellin më shpi. E kurar do malini, o? Sjur no, dora vetë. Sultana është gruaja juaj? Sjur no, gruja dytë. Më e bukra, më e nëzeta, më e pjellë shpja. Gjithë të mirët i ka. Të tutja të gjithë të Gjina, Pele, Garinje, Rozana. Gjithë të mirë, pas më dërë sultana mu? Bol, bol në gënjeve me këtë sultanën të ndër. Po më thuaj si u t'ja vësh e mërin djali tani. Mao Tse-dun. Që do se bu potale, më? Kushta që potale? Qunit do t'ja dhe emrin Mao Tse-dun. Ta pas ka qefi ti është babaj Mao Tse-dunit, ha? Jo se më përqen. Unë të animoj jëm baba. Po babaj Marxit, je? Jo. Po i Leninit? As i Leninit. Dhe as i Stalinit, ha? Fatkesisht jo.
Po pse kështu? Se s'ka tash fati të flejmë në anët e dyne. Kështu që e ka jeta, s'ti jep këtë gjitha. Dëgjoj këtu ti shokë. Sjellja jote është krejt e papëlqyeshme. Po pse s'pëlqen sjellja ime ty me shoqe? Sepse zyra e gjendjes civile nuk është bërë për tutall, shoko. E qartë? Është zyrë shteti kjo. Është institucion ku zbatohet politika e partisë. E kuptove tani? Unë po bëj detyrën me shoqe. Po me çemër ta regjistroj. Mam se dun. Ta thash 20 herë. Malce dun, hekuran, Romalini. Lexoje, në qovë se i gjenë emrin e të të piri këtu, unë ta regjistroj me njëherë. Këtë që tapë më ka dhëmë partia mua, dhe unë këti nuk i lëviz gërmën. Që është kjo? Lista emrave të lejuar për popullin shqiptar. E more vesh më në fund. Pasi kur qëkojnë në komitetin e partijës. Ashtu pa bëjnë. Shoko polis, shoko qytetar, keni shkelur regullat e qarkullimit rrugor, këtu ndalohet parkimi. Keni shumë drejt, po më ka thirrur gjendë komitet partijës, dhe isha pak jo tu. Ti e di mirë, ku flet partija, tu në Shqipnia, apo jo, po iki. Ashtu? Isha në gjendje civile. Isha dhe në komitet partijës. Si e bërë për zyra ti? Të zdi të flasësh, dora marrë shumë qatë. A ti e gjithë të dy burë. Më pritën mirë, po që do? Së një mëndë do të më thanë. E kuptovo, së një moshë në do. Aman, hekri shpirë. Njërzit e zyrave kanë qindë ftyra. Mos të nga të rome, fa. Në fillim atë të qeshë me mu. Po kore kuptovo në që unë ishe i vendos, e drodhen. Një gjaj e kërën më thanë. Më nohë që unë t'i gjesh i emën tjetër nga tëtë parve t'uj. Mirë t'kan këshiluar. A ta dëgjoj, pas kanë qënë vërtet dhe mërë mirë. Po pëse i thashën? Unë malë se duni me njofë ma mirë se sa parit mi. Ato që eshën. Si s'besën gjanën. Unë nuk e gënje i partijë. Shkok që ke mërë, zotë. Edhe mua do ma mbushë shmëndje se rrugë njënti? Ja, dhe t'i si ato je. Si nuk më besën gjanën, më vërtet vërtetën. Lere ore të vërtetën. Ku e një malë se dunin? Zditi për të. Që më thanë dhe ato? Ha, pra. Qëfar diti për malë se dunin? E njëti atë? Ma mirë se gjyshin tim e njofë Macedoni. Leri mor marzit e mos thuaj më se e një Macedoni më mirë se të tapë. E njofë, si se njofë. Fotografit e ti janë kudo. Në rrugë, në libra, në revista, në gazeta, me ngjyra, pa ngjyra. Duke esër, duke përshëndetur, duke shëtitur, i qeshur, i mënduar, si ta doni. E i matë një fotografim kam betur dhe sa i ka dalë borit. Së bon as komunist, njës të një vijqen si borit. Nuk ma me pjesë, nas të revolucion. Partë e mi këtë vëtiqin gjithë si botolek. Së pojnë pjesë pas për revolucion. Së bënë asë komunistë. O ti vetë pëse së bërë komunistë? Kush tha që në të të bërë? Kam ko? Shumë shumë që së bërë e puna e më në kruasë. Këna da idealita si potës. A ti së më rëveshtë. Kur shkotë sot në talët me mëllë që dunin mëjë. E tje si tjetëj, i bardhë, i kujë, i verë. Mëllë që dunin, ati i përkullën gjithë. Ti e pe vetë që qeshë. Ma dirë dhe ati e brënda në komitetin e partisë, ku bëjnë be për kokën e ti. Ati e patalaqe, instruktorët qeshe me mu, jo me Macedonit. Po asë me mu nuk do qeshe kur bojnë baba Macedonit. Ja, ke për ta pati. Do t'i shkruj vetër ambasadorit në Tiranë. E shef jes me rëvesh fare nga politika ti. Fare, për të fare. E, prandaj të mora ty unë të bësh politikën e madhe. Se unë për vete politikën ti me e kam bërë. Ha, mërë, që politike pas ke bërë ti?
Politikës rime ja ke par hajrin ti, se të hoqin nga këthedrat e se tjetërës, se të futin gjirin ti. Asaj politikës, po, ja kam po. Ja ka i. Tani më thuaj, të shkoj vetë mandi aty, apo të mësoj mirë. Shita për tretë! Tërra! Ho! Po ti fas ke një haber, more e kurën. Shishi, ja, ja si kur t'ka ardhur. Veti katërt e prisni këta haberin ju. Shikon një, dy, tre. Këta të tre gëzojnë shumë për këtë mirësi. Ky i fundit bie përmbys. Është njëri i keqë, është kalu qizi. Për nuk e ke brënda në shpje, ke jashtë. Me gërmën që keni njëri ju e kuran? Atere, është qështje. Uo, juve pas keni qështje qeverie, keni në një gjë me qeverin ju hekuran? Shua shumë për njerit, që si është bërë. është bërë si budala. Ka një javë të rima i pëmë si bukë. I s'pa dhe erit e këpëmë. Gjëna. E kuran! Zbritja një zë doftohesh! Në duke se edhe sot nuk po duke gjë. Nga sa duke dhjo? Një në qëpa për të nga letrë gjëna. Se kësht ka njeri asë ushtarë, asë në bukur kasë. Kështë e nervesh. E ka kështë për të gojë. Më shlim, i kam bërë magji. Më mirë kërë, po më mbje keqë për sultanë. Gruaj e rajë. Vajza për të martua. Në se kërkëm burë. Me siguri i kam bërë magji. Po, po, e disha, atë po pres. U përmash këtu. Republika Popullore Socialiste e Shqipëris. Komiteti Ekzekutiv i Rrethit Zyra Gjendje Civile. Shoku Hekuran Romalini, jemi ndjeni se me datën 28 vitit në vazhdim ju ka lind një fëmi djalë të cilin nuk e keni registru ende, duke shkelur kështu ligjin në fuqi. Qoftë se nuk paraqitni në zyrën tonë mrenda 7 ditë, do t'i nënshtroni si mas të parë dënimit me gjopë për 500 lekë. Hale, masu masin ka, qëta rëka i ndani? Te o tha, burë masin alë. Qa do në ju rakije? As, helë nuk ju japë. Hajde, iknim punë. Hekurani. Unë jam Hekurani. Të dhishë me ne.
sot mbinim qaf. Nuk janë rishuar emrin djalit ton. E kam qujti njërë Macedon dhe kështu do ta thras deri në fund. E regjistroni ju, se regjistroni ju është punë e juaj. Mund të komprishet puna. Edhe gjobë në paguj. Ta dini mirë. Zaten, s'kam qujë jap. E se shifni. Ne dimë revermi i palbret jemi. Ta e nërë është dalë, për qëfar gjobë e ke fjallë? Partia u je bivet vetë. Partia është e jona. Maso talë me mu, jo ljotëm shumë. Ne nuk talëmi me ty e kuranë. E si mund të talëmi me ty? Ajde, nëzire. I dashur vllai idealit. U gëzuam pa mas... Ma je, kam qef të alizoj vetë. Ti unë shkën me këllit. Dashur vllai idealit. U kënaqje tani. E pe që partia nuk tallet? Faleminderit shumë. Uf, si papa pa zemër. Tëm del nga vendi. E po e ka hake shkreta zemër. Do të vi për vizit vet ambasadori kines. Sa shtëpaka pa jo. Mirë se të vi ambasadori. Me gjithë shpirt do të apresim. Jo vetëm të. Po gjithë popli kines është i mirë pritur në familjen tonë. Jo, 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 mos të angatëro me popli kines. Bo është ambasadori, si fërë. Erdi! Erdi, erdi, ej! Erdi! Nuk po marrë vesh gjefare, dhe goran, po hajde, po që puna për të ngrenë dhe për të birë, gati jam, ty është mua betë barkë, aty nuk lo dhe barkë, jenë shumë i zoti. Jenë punë thella, o, Tahir, jenë punë kogër të budala, jenë punë partije. E po mire, të ti mërën me punë të partisë, e po mërën me punë të rakisë. O, punë sa më të tri, dhe to prisi i vetë. Da di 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 dum oh muzam di leto nga komiteti i partisë. Duhet të flasim pak me Eguranin. Eguran! Egri! Gjera! Baj! Egurano! Egurano! Ta marë shatë ligën!
qëshme. Kanë arritje dy veta të kërkojnë. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Se u dhira. Sultane! Arrim këtu për jashtë. Pas ma bukur. Boj kafe e shokve të partisë. Kemi pirë kafe në shokve të koronë. Mos e e trazoni grumë. Ne jemi zgjuar edhe, pastaj ne nuk e kemi lagru kështu si ti mbrëm. Se mos taftove ti që dhe lagmin. Po i kafe dhe apini. Dim ti presim njërzit me. Kemi traditat forta. Do në njifni. E dim. U anjoj mik pritjen traditat. Puna është se ti do kesh miq shumë të rëndësishëm, Kuran. Kjo është kryesore. Ne kemi ardhur të shikojmë nëse ke kondita për të pritur ambasadorin kines. Odra, hyni, shifni. Çfarë kushtesh është ka hajë Kuran me shkret? Pa buke, krype, zemër, kemi plot. Shqiptarë që do t'a prensi mikun e madhë. Nuk e tërpnon partin, he Kurani. Duhet apartament i ri. Nuk kemi rrugë tjetër. E po do bësh me shtëpi të re, Kuran. Qare? Me rroba të reja, me këpuz të reja. E di partija të punë. Hajë miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Mirëse erdhët, shokë më e kurani. Hajde, qikoni shtëpinë e redhësh. Mirëse erdhët, në lajë një kamë. Hajde, kërëni një shokë e kurani. Takë zoni shtëpinë e redhë. Të përqena për e dhe shokë e kurani? Falem njerë i partijës shokë. Mos, do t'i kërëni prisë. Neri ishët një sultana. Shtëpia, kontuqet, janë të tyret, gjithçka që shini këtu, është juaj. Po, gjithçka që shini është e juaj. Leri fëmijët të gëzojnë se është ditë e tyre sot. Vërtet tonat? Nëse do t'i pagojnë? Mas fol budalloqe. E di partia tonë. E shikon me shtëpi të bëri partia e Kuran? Faleminderit partisë. Faleminderit Macedonit. Sot një ngjarje të paharrueshme. Vizitën e ambasadorit të Republikës Popullore të Kinës Motër. Qyteti ynë me përkushtimin e tij shumë vjeçar ndaj revolucionit dhe socializmit e meritonte këtë vizitë. Pjesë e pandashme e këtij përkushtimi revolucionar është edhe fëmia i fundit i shoku ton të shprejnë e Kuran. Në emër të komitetit të partis, do të doja të falenderoja shokun ton e Kuran për këtë vepër të rëndësishme që tashmë quhet Mao Zedun. Duke shprehur kështu në mënyrë simbolike dëshirën më të thellë të ne të gjithve për t'i përjetuar ndjenjat më të zjarta që na lidhin me Kinën Motër, partinë e saj të lavdishme dhe udhëheqësin e madh, kryetarin legjendar Mao. Larkehote syrin, vëlma e kura. Tije paske patu, onje patë mam.
ambasador e me bura shteti Shoku e kuran Na lini të flemi lutëm shumë Nesër jemi në pun A shkonë vla flej Kush për pengon Me këtë zhur Kjo nuk është zhur Kjo është kang Ne paknojmë Kanga nuk është zhur O qëfar është Kanga o qesh vla vla E mësovë të shi E mësova po do të asëqarojmë ashtu si shduhet Shoku e kuran nesër në organizatën bas partis Hajde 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 pini godra ki Hajde Esë Ja Unë duha gjumë! E pa hikë dhe gjumë, pra! Po ti këtu që ka si në spitalë, e kërë? Do të sëmurësh vete, vla! Kini më rakijet, dhe një lafët. Edhe mas pasjani halin. E kam likur nërtrashëm. Ahollohet i kur, ahollohet. Besoj i fjallës time e kro. E ti smerë vesh, hajde gëzur. Unë smerë vesh. Unë smerë kam vesh. Kusht e kam meritën për Macedonin tëndë? Qëfar meritën? Kusht ashtim me në të imenit e djallit? Ore, shdo të fushti me këte? Do të them që dhe unë kam meritën time, ja kaqë. Ore, ma pëse dunin ja kam po vetë grustinu. Këte e di mirë, ti e të folë kotë. E ku ashtë meritën jote? Po meritën pra të jetës jemi, të arrobe tani. Ore, ma zba gabim. Meritën për emnin e ka vetë Mao Zedongun lavdishëm, që është më i madh i botës. Po mirë, mirë, e di unë tashi këtë, tashi kështu ta kërkon politika që të flasë ty, se tashi ti je njëri i komitetit, po më pranoj. Emrin tash ti va unë mend. Mos e bëj çu diçëm. Jeta nuk është aq e thjeshtë, sa e menoti. Pira kjetë se të bën mirë. Hajde gëzuar. Na gëzuar. Gëzuar. Qa kemë që qa? I lezove ato letrat e dherë? I lezove, edhe pastaj? Pa, këtu duke në ty ato. I qaj, pasve qaj kohën, budovaqe, punë nga gjishë. Jo pasërtije, jo disiplina. Ti, e di që do me thonë disiplinë revolucionare? Jo. Ha? Atëherë pse bëhesh marakur nuk e kupton? Hiqe mëse për shterezin. As vetë gajit nuk e dijesh domethën disiplinë revolucionare. Budallaj. Ma pritë se më qare derën. Sa shpet pas a dalë rakije më të dalë që të nuk. Na falni. Hajde, urdhroni. Sultana! Nuk kemi ardhur për vizit, Shoku e Kuran. E keni lexuar lajmërimin të krye pallatit për punën vullnetare sot? Do na falni, po mram kena pasi sebeb. Për sa i përket lajmërimit, të them të drejtë, nuk e kam lexuar se kena jaf pa drita. Ju kam prerë dritat, se keni 2 muaj pa i paguar. Dritat, ujin, qiran. Çfarë pyeton ti, Shoku e Kuran? Se ne të kryesis han bar, të gjitha e dinë, të gjitha. Po partia të dha shtëpi, more, të dha mobilje. Dhe ti ke detyrimin ndaj partisë dhe shoqërisë. Shpinë ja dhanë Macedonit. Lëre rehat kinën e madhe dhe kryetarin Mao. Edhe mos më hidh mua deg më deg. Që kur keni ardhur këtu, jeni bërë njëllë turpi për blokun dhe lagjën tonë me ato sjellje tuaja. Kush ka thonë keq për njerëz nëshëm ty, shoqe? Dëgjo ti, Shoku e Kuran. Nuk kam ardhur këtu për të dhënë ty llogari, por të të njoftoj që nesër në orën 4 të pres tek zyra frontit për të vënë pikat mbi një herë për gjithmonë aty. Kuptuam? Nesër në orën 4. Mirupafshim. Me tunelet e turbinave, grafik të punimeve çohen më tej. Në ekranin e betonit shtohet sipërfaqja e betonuar në stacionin e shpërndarjes në kullën e ekuilibrit. Në vetëm marrë. Nga rovina, kuj, kuj, kuj.
Lëre këngë. Apo do ta hapësh prapë me ty. Lëre këngë tash. Mund më sem knohet, nuk doroj dot. Hajde të qetësohesh. Nuk u flirit. Për të ndërtuar e do me këtu. M'ka hyrë kokë. Të tjerët nuk duan të ja dish çka i për ty në kokë. Kush tjerët? O këtu në shpinë timën. Do të më shpëndesh apo çfarë? Ti nuk je në shpinë tënde. O? Po shpinë ku jam? Në shpinë e partisë, edhe do bësh siç thot partia. Ti e budallaçe. Kur ke qenë partia ti që ndalon kamerën? Partia thot ne jemi popull lumtur. Dhe popull lumtur në zemra, mund në zemra. Dakord jemi? Ti tashmë i quajmë shtektarët e dritës. Lashë në rovina, kuj, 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 lashë në rovina, lashë në rovina, kuj, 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 lashë në... Qa është kjo? Të thash që të tjerët nuk e durojnë do të shumë? Po kjo nuk e shumë, muj. Kjo është kam, kjo është muzikë, se kuptojnë ato? Duhet të dishtë mësoj, është jetosh në kolektiv, shoku e Guram. Që kolektivi, zotim? Kolektivi është në qenën e punës. Se kam ka vetja këtë mendime dhe ti e di mirë. Ma kanë thënë me ma kanë përsëritur shokët e shkallës, se rreth e rrotull kemi komunistë vjetër që i din mirë punët e politikës. Duhet në gjuar këshillat e tyre. Ma si një gjo shumë atas, se ta këmbo kokën rrata kam. Duhet dhe gjuar është për të mirën tonë. E po më duke gjoj fare pra. Shko thuj pa të dush, nuk pys hiq. Uftrimi mafti, apo do të na marrë shumë qafë. Hajde flitani. Në plantën me gjithës të vjetëtori, po dërgjimi të tative të para të sotë dhe së në vërë e drushni, të A i po shtërmbron fjallet e partijës, shoqja kryetare. Fjallën e shtërmbron vetëm armiku i popullit. Unë s'kishe në shpi. Partija më dha një apartament bukur mes qytetit. Ti s'kishe këmish të trup dhe partija të veshë të mbate ty, kryon të dhe fëmite tu. Unë s'kisha këmish më trup. Jaftë! Se ti bërë gjithë të mirësi partija së paste? Për të pritur ambasadori kines. E kuran. E kuran. E kuran. Ambasadori kines është një komunist i ndaruar. Është një luftë të vështirë, shumë e vështirë, gjatë së cilës njerëz të dobët dhe pa brumosin e duhur të moralit komunist rrezikojnë të thyeni. Por ne do të shtrëngojmë rradhët për të mbrojtur këta njerëz. Faleminderit partisë. Faleminderit Macedonit. Rrof Macedonit. Kështu nuk vazhdohet. Me shumë ngjarje të rëndësishme të luftës nacionale çrimtare. Si thotë, vazhdohet kështu? Si. Ja, kështu si po jetojmë tani. Si po jetojmë tani? Si në shpital budallëj. Ti nuk vjen sy kem? E si më të kishtëve, flasë më të pusëve. Kjo nuk është jetë. Kjo është jetë në kolektiv, pra? E, pa më nuk më duhet jetë kolektiv. Kuptove? Nuk më duhet. Tani që hymë Stalin do të mërë, pas taj kote kese vetë në fute. Moj, ti sikur ke i natë me mu. Ti sikur ke hapër të marë. Pse të që? Unë të vute, unë të nëzirë. E do të shofi. Na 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 ti di da ola hai che conde sirin ma e me ambasado e me bura shteti ty as e stamba me ambasado e me bura shteti Mos u vono. Nuk vonohem jo. Kam pak punë. Hajde. Ti na përgatitë gjë se kemi mysafir për darkë. Mirë, mirë. Jo. Ti vetë përgjithon? Se ndi, më duket se pa. Sa mirë, tani do të shohë përgjith. Mm.
Sultana, Sultana, të dërvesh me fustan. Që janë gjithë këto para? Janë tonat. Tonat? Si, ku gjithë? Mos më pyet më gjatë, janë tonat dhe kaqë. Do t'i halqem sit me dojqikë. Do blenë gjërat mirë për vete, do veshim fmit. Nuk e shiko që a Dimri bënë për jashtë? Nuk Dimri, të shpenzojmë ka qëmë para. Dimri, Dimri. Ja do t'a shofësh, e do t'lirë dhe që e kënajë. U si prek me dorë, pos më the nga vinë. Moj, ti do më klasë shpirtin mua pëse ke halë. Nuk t'a them, e ati e s'duhet t'a dish. Më duhet edhe do ma thuash. Ej. Erdo! Për kërë kësi të televizor? Pa për ju, mërë lima për ju! Merë një antenë, në geni një karroza. O bom, zhjith me televizion. Ta një do të mori veshën në nga dhëllën tonë socialistë. Roft dhe Kurani! Po pse Kurani? Roft Mao Zedoni! Po pse Mao Zedoni? Roft dhe Kurani! Roft Mao Zedoni! Më bilet i soli Mao Zedoni? Iso! E pra, u dhejsh me të bëhet Mao Zedoni! Bëhet, aji është bërë o mislim, aji për në shenë! Aji është u dhejsh një vëlezër! Aji në jepë të hame të time dhe të mos punoj! Valla, aji u vetëm Roft Mao Zedoni ka për të thë! E po, kjo e gjithë i anën e ma! Pa e Kurani më qashtë atë rigo! Si ishite? Nuk të pa njeri! Ku i gjete, si ishite, pse ishite? Pini më rakije ty, shifi televizion. Qik antena. Lymo, mas për të regulloj qik. Shko regulloj vetë. Regulloj unë, po pse? Ne po përtoj. Pasaj ti vetë nësot e televizorin, ta kërkoj njëri. Po për ju e sot? E ku dhej se kemi ardhur të hamë, pime të bëjmë qef. A janë të punoj, no? Po? Ma shoko e Kur'an, prije. Ke borç këputën. Paske qenë një ti e Kur'an, nuk paske me njohë.
Qa është të mërë? Kemi prur një aber të rëndësishëm. Basë të talë me fukaraj zonjë në. Hajde, pini god arakime në nga belët. Po je në vetë ti? Ka kushtalet me ty tani? Hajde, gëzuar. Gëzuar? Gëzuar. Gëzuar e kuran? Gëzuar. Tani e kuran, në thuaj qëfar fest të rëndësishme kemi për para. Qare fest? Masë të dunë! Hajde këtu! Kena ditindin e mamës të dunit tim. Ta shtit flasim seriosisht. Për para kemi festën kombëtare të kinës motor. Qare? Ka ditindin mamës të dunit ma? Mas ma venire, jam i qikli turbulu. Ja tani folja mirë. Edhe mos të turbulome, sepse do prishesh punë. Tani të gjokët. Vetë ambasadori kinesë të kaftuar në Tiranë, që të festosh me të gjithë udhëheqësit e partisë në ambasadën kinesë. Pa ja fot kënda mbija. O, po, unë si ja fus fare kotë. Se ja ku e këtë shkuar. E zeza, mbi të bardë. Festojnë me të mëllojtë? Ja, prashje vetë, të kaftuar vetë ambasadori kinesë. E kuranë, ke miqë të dëndësishëm të anitit. E shefa jo? E shofë, mërë, shofë. E, mërë, a ju kam thonë që kam miqë të dëndësishëm. E ne nuk përna thua falimderit, Falimderit? Falimderit partisë. Ishin herë falimderit. Hajde, gëzuar. Gëzuar. Ja, pini pra, pini, godë të gjimin e gabel, dhash! E kuran, kemi edhe punë të tjera, edhe ti kujdes, mos se te pro, se nesër do nisësh për Tirana. Nesër? Ka, di e mund. Haj, miru papsh. Miru papsh. Po kjo të dojtë vestuar, mëllë. Besha në dojtë, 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 po kjo është një rasë ndryshe. Si ta festojmë, dojtë? Do ta festojmë, me kani do ta festojmë. Me raki do ta festojmë. Me pak turshi do ta festojmë. Me përqet vintoni, që rëndë si ka është, apo nuk është rasë ndryshe. Me përqet vintoni, me dojtë. Ti do të mërë veshvare, o një më, thashtë e është një rasë ndryshe. Po mirë, për fjallime, si a themi në gojtë, si a themi shkëtu? Si a themi? Po që nevoja për fjallime, edhe fjallime do mbajtë. Ja, unë s'mbajtë, unë s'jam, unë nja për këngën, unë duat këngën, unë duat të këndoj, të pi një gotë raki, për të këtjeluar zërin, ja si të duat, nuk është shumë, he. E kam i mendim në kopo, nuk disit ta shko qitri, zisit ta se... Po të duhe mërë si të dvi, duhe si të keshqef tjetër, këtu se mos ka njërës të sigurimit që të përgjojnë. Duhe të ndryshuar kënga e kuranit, prima. Ndryshojnë? Janë vetëm, ajo është këngë shumë e mirë, mërë, që ta ndryshojnë? Shumë e mirë është, po duhet bërë dhe me mirë. Edhe për të bërë me mirë, duhet ta sjellim në kote. Ka drejta hiri, duhet ndryshuar? Po si ta sjellim, po si ta sjellim. Dëmën, t'i shtojmë qik më shumë qefin, thëmë. E kurani është hero dhe e meriton një këngë heroj. Hero është, e meriton që qkeme të ollim. A ju i një puta dhe një. Herojnë të kanë vdekur dhe janë vrarë në luft. Ga bo, që ollimo, janë dy loje herojnësh. Një palë që kanë vdekur e një palë që janë gjallë. Po mirë, po si janë për herojnë atë? Me punë janë bërë, me djerës janë bërë. E, koktull. E, kuran. A je heroj punës e socializmi ti? Nuk e di! Sire, nuk e di, ti s'ke punu kur. Do t'a ndryshojmë tekstin. Po pse të? Po t'a ndryshojmë! Ty ero të lindi nëna, vëlla e kuran. Mirë, ka, mirë! Je paske pato, o një bërë me mam. Me ambasado e me bura shteti, ty as gjës të mbam. Me ambasado e me bura shteti, ty as gjës të mbam. Aj, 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 aj. For përbet e for, for led e për ne. Kjo është këngë provokative, edhe
nuk mund t'i mbyllset. Ndërgjeja ime komunistës më lejon. Ke të drejtë. Është shkelje rënde vijës partisë. As mua s'më lejon ndërgjegja që të hesht. Në dëgjalli këndohet vetëm shokut e Veroxha. Edhe këta e din gjithë. E din edhe Zojf Majtmalit. Ki soj tipi nuk e ka përgatitjen e duhur ideologjike. Shko, Petrin, unë më ndoj që me një dorë, së rëndito mund të ketë kërdisur gjithë këta. Shoko ambasador, të një tjetër. Jam baba Macedonit. Macedonit i vogël. Vjetë javore e me djalit Macedonit. Ju ishit për vizitë. Jam Hebrani, jati Macedonit. Oh, po, po, me kujtohe. Ulime, ulime. Kam qef t'ja festoj prap djepinë në djalit. Ju besoj se do vinë. Do t'jetë një gëzimi madhë për gjithë popullin shqiptar. Me sigurit do vinë. Po, po, të vi, pa tjetër. Mirë paqi. Faleminderit. Faleminderit. Darke hote, darke hote, darke hote, sirin, rëmane kura. Do t'japi hadërt mirë. Do të festoj ditëlindjen e qonit. Po ja festuam njëri, duan dhe tjerët. Nën ditëlindje në vit që ja dalim dot. Mirë, mirë, po. Puna e Macedonit, pashi qik manërishe, ti e din. E di unë. Po fëmijët i kemi njësoj, prandaj mas fol ashtu se bën gjuna. Po kush thot mu? E dihun, gjithi se rrim në shpirit fëmijët. Po pa të thëmë, punë e Macedonit që në rëqik manër ishe, ti e kupton. U s'kuptoj e zgjë. E kupton, ti e kupton. U bët që bë vjeti ku mbaroj dhe ja pa majrin. Njëherë t'jel gjeli, herë tjetër belaja. E pra, unë e kam thirë ambasadori kinesë, edhe ai do t'vijin ditin që në qonit se zbën. Si i ke thirë ambasadori? E me kam thirë, pse shkeqe ka. Po erdhi mirë, po se erdhi, punë e madhe fort. Edhe ai ka për t'artë pra, se ma një zemrë mu. Ky gabeli poshtër, me ka punuar një rend të padëgjuar. Turp është, por duhet thënë. Ka shitur të gjitha mobilet që i blen vjetë. Në apartamentin e ti nuk ka më asgjë, është bosh. Të bjerë mi u thyen kokën. Si? Qëfarë? Pa thua edhe një se në autove? Si, ka shitur. Kuj ka shitur? Kujtja ka shitur? Po ti ku isha? Ku është syri partisë? Pse nuk flet? Nuk kam s'të flasë. Partia ka të drejtë. Unë meritoj të ndëshkojmë shumë rëndë. Ma vjen turp nga vetja. Aja, nuk mund të kalohet kjo me një... Ma vjen turp! A dhe marë ku ishe ti? Qfar ruaj e ti? Po ju tjerët ku ishit? Aje ka bërë këtë punën në undën tonë, dhe ju do të mbani përgjegjësi të rëndë për para partisë. Ju do dy të partë! Ne do të analizojmë çfarë ka ndodhur. Edhe do të nxjerrim përgjegjësi për secilin. Por mbasi të kalojmë ngjarjen mirë. E para askush të mos apogojë ngjarjet deri në një urdhër të dytë. Kjo do të konsiderohet sekret partie. Kalojmë ditëlindjen mirë. E para
të gjitha forcat për të pritur sa më mirë ambasadorin kinesë. Qartë? Shokë dhe shoqe, qyteti ynë dhe gjithë krajina jonë po përjeton sot një ngjarje të paharrueshme, vizitën e ambasadorit të Republikës Popullore të Kinës Motër. Qyteti ynë, me përkushtimin e tij shumë vjeçar ndaj revolucionit dhe socializmit, e meriton këtë vizitë. Më duket se edhe vjetës të fjallin kështë. Dhe morë që më duket. Me Kinën Motër, partinë e sajtë në avishme dhe udhëzimin e madh, kryetarin legendar, Ma! Ne të kërkojmë atje, në mes të qytetit, ku të kastruar partia, edhe të gjejmë këtu, në mes të bagës. Partia në boni me dy shpija. Partia si kam borgjë jetën time, jetë në familjes time. Fjallet e mdhaja ruaj për dikë tjetër. E di mirë neve se çfarë mendon ti. Jo, qam një shpirti, ma thot goja. Nuk jam njëri me dy ftyra, unë jam burri i mërshëm. Hajde ta fimi çaj kinesë. Po, ty të njojnë dërën kinda. Kurdor, merë. A shkoj me bisedoj Marina më mire? Tim dhe i kafe si miko me miko. Se ju nuk më thatë kush jeni, nga vini. Ju jeni shok të sigurimit? A, jo. Ne sot jemi shok të partisë. Erën tjetër do të vinë atë sigurim. Qartë? Dhe të kemi sjellë të letrën për ta firmosur. Lexoj, po mos ta bëna. Po pse duhet firma ime? Kjo shkresë do të jetë rëndësishme, derisa kemi ardhur të dy bashkë. Ju lutem, mos më lëni këtu. Kam i tuf kalamoj për rrit, sidomos mos se duhet. Hajde, hajde. Hajtë se fëmi do t'i rritësh për bukuritin. Tuk e inventarin një për një. Pjata, pirunjë, trueza, koltuqe, perde, të gjitha që ka të bler partia. Qartë, hajtë firmosën të. Vëri vath në vesh to që po të themi sot. Kjo të prep për ishit e kësta jere. Po mirë, a kam drejt ti për dërë mobilit unë? Ku do të dalësht ti me këtë pyetje? Ja pra, që disi ti ruj. Zdu të bëjmë nga bim. Fjalla partis është ligjë për mu. Mos i nga troj gjerat. Partia s'ta ka mbushur shpinë për ekspozit. Përdori o përdori, po mos i shi si erën tjetër. Qartë. Shumë qartë. Pa herën e parë ju nuk kishë thonë që mobilit nuk janë të mia. Pata nevojë, i shita. Do të thotë që kam drejt vetëm ti përdor? Dakor. A ta pimi çaj kinez, e kam të freskët? Ja, sigurisht. Fale i boni sekretarit parë. Edhe i thoni, do dalë ditë nga zyro, kur të kemë kohë. Po, po, hajde se ka marrë shumë mali. Lojt, abdi ju me Hysenin. Kam kohë që si kam pa. Kërkoj se do t'i gjesh. Ata që e njërës të mija. Kur aftorat. E gjitha! E gjitha! Pusha! Ju, hëti me mu! Oj, kura! Në cëllaj një gjë me qafsht. Fole të ju. Së duhen këta këlltuqe, këto karabeka që të bukra në baraka edhesi. Duhen, duhen, pa vazhdo. Duhen e Allah. Nuk kemi pësuar ne me kaj saltanete. Pa ku ka njërës, duhen dhe këlltuqet. Se do shtërije njërësit, natën,
ditën. I bje trupi rahat. Do t'ja hella gjështira. Gjuna, janë kaq të bukur. Që nuk i lejtë të dajnë dhe? E ka i lachin dhe lakshtina. Ja, da ta marrish vesh. Po qadra jote është e vogla kurall. S'ke ku ti vendosesh. Apo të nejsh për nas ne. Zdo ishte keq, eh? Se t'ja di që i gratë do t'kenë zili. Ka ven, ka. Ka ven bo qadra jote. Do t'a shift. Besoj se kuptove që të thanë shok të partis, ato mobilje, se janë tonët. Si janë tonët, e? E kujti jone? Të partis. Po parti e kujti është? E jone. E, pra, hajde, po da vlaqa. Parti e është jone, mobilje të tonët. Parti e në i falis, është parti fukareshkjo. Edhe ne jemi fukare. E kuptove të shi? Jo, nuk na i ka falj, na i ka thonë vetëm për përdorim. E që të më thonë përdorim? Që nuk janë tona dhe nuk e drejt i shesës. E që do të bësh me to? Do t'i përdorim për të mirë në familje. Me den, e i di mjë e koroni këtë punë. E di që nuk shqipën, jo. Po do t'i majtë për të mirë në familjes. La, kuran! I që di që mjë bërë këto kote punit. Po është të shkrepi e dhe zi të shosh në restorant në. E, pa përdes dhe hande, ati ka kamer jerë, do në shërbenjë. Pas të hera par njët, që nuk dëllodhi mas gratë, për nuk e thua me qërast. Lërë orë e hatë e Korani ti, me qërast. Qëfar kërkon ti? Do, puni ti më mirë a i që paguar. A po mos do që të pëndohet dhe të lakte e mrapsh, ose? Nuk theni i mrapsh, jo. Po përrat për të paguar këtë të digjesh, që ne jemi një lukuni, një edhe me zrime e së të ngomë tëtë. Ka pare, e Korani, ka pare. Po se, boni që jemi që dërë. Ka partia, kam unë, kam unë, keni gjithë ju. Jo, është jeta socialiste, një për gjithë, e gjithë për një. A e kuptoni? Ore, ku e keni me një njëmë? Ne dhe ty kuptojnë të gjithë, e kura të narosh sa male. Roni ju të gjithë, roj populli, roj partia, roft në Macedoni vogël. Roft në Macedoni vogël! Roft në Macedoni vogël! Roft në Macedoni vogël! Një rëthe, roj edhe Macedoni vogël. Roft partia që në qeli sytë. Roft partia! Zdon partia bën populli, zdon populli bën partia. Zdon partia bën populli, zdon populli bën partia. Tani e meritojmë drekën. Nisëm. Nuk ka është dheni këtu. Kemi qepin thone, pse? Sepse Hekurani kupton mirë punët e nërlikurë. Po pse është e nërlikurë? Ne vete kemi për këngën. Do, pun, i di më mirë Hekurani edhe pik. Ne do të shkojmë mas fjallës të ndë e Kurant, sot edhe për gjithë botë. Nisemi! E Kurant, kapetan, e me dy, manin sajt, e Kurant, kapetan, e me dy, manin sajt, e Kurant, kapetan. Uash, po nuk ka vëndet, unë sa shok, nuk ka vëndet. Janë të zërë në vëndet, të gjitha. Si s'pas ka vëndet? Se nuk i kena sytë në balve, të vërinë të boshi kje. Po janë të rezervuar, unë shqip po flasu, nuk disë të meren vesh me ty, nuk ka vëndet, janë të rezervuar. Shoku drejtor, ti lejmë luar, më mjërë sjarojmë. Unë sjarojmë? Nuk kam se të sjarojmë. Kam me vojumë, më të vajnash. Po s'kam me vojumë. Ore, a mjërë ti më kushimën? Ti e një klienë si gjithë të tjerët, dhe kaq, s'm intereson fare. E shek që përbani diferencime? Të përtem shumë, mba e gojnë, unë jam komunist dhe nuk bëjt dalime raciale. A mërë e vesh? Ora, njefti mua pëse njëmë? Nuk të njohë dhe nuk duhet të të njohë. Jam Hekurani, mërë unë. Jam miku i ngushtë ambasadorit kinesë. Miku i ngushtë sekretarit parë, i shefit sigurimit. Do tjetër, disa njofin mua me jo, njofin Tiranë, njofin Pekinë, njef partije ime, partije komuniste e Kinesë.
Jam baba Macedonit, unë rej! Ullun i gjithë! Shokë dhe shoqe, jemi mbledhur sot të festojmë ditëlindjen e djalit tim, Mao Zedun Romalini! Ajde me gjaqit. Po, po. Kujdes pas të më treni ku shkallit. Po, po, fati. Ajde me gjaqit. Po. Amar me Macedonit. Orrit? A pas është i bukur. Prins! Po i zgjurë. Gjithë fëmijët e botës fjalën e parë kanë mami babin. Kurse Macedoni im, jo, partia thotë, populli. Edhe ju betohem se ka shkrinjëri. Vetëm atë fjalën revolucion. Akoma s'ka e thotë mirë. Luci, Luci thotë e për he. Mjaf me dëngle në vërën. Në thuje pse gërën. Edhe t'ju shofë. Shpinë e partijës, unë visi shpinë time. Partia o shpinë e ime. Pastaj thash me vete, bisa të me qike edhe për ditimje dhe Macedonit tim. Erdi data. A e nëzore e kogërn, a. Ne nuk meremi më me ditimjet e fëmijëve të tu. Macedoni im, ashtë njërëshe? Apo jo? A i nuk ashtë si mazrat e vëlezit e tje? A ti do t'i festohet ditimje vit për vit? Gjithë jetën. Ditimje do t'a festohet e i sigurisht. Po t'a festohet thjesht. Pa buj. Si gjithë fëmijët e tje. E po... Unë pasëm bëhë gabim. Ta shti gabim i rranë dhe për i letë dhe mund këte se thamë dhëtë. Por unë e kam fëtu ambasadorin. Po t'i këshirë thamë vjetë. Që kjo është kërra funit, nuk duhet aftonë shumë. Ambasadorin e t'vi kur dojë. Partia ti ka kryuar gjitha kushtet. Shtëpit bleu, ta mobiloj, qëfar do mund. Ja për këti qëllim t'i kryuaj. Apo kene i merit tjetër dhe. Ashtu ashtu. E di, të roj partia. Dritë në e do një jetë. Natë e ditë përmën për socializmin, si alajmë do të borgjin. E shte e sa mirë që e ke kuptuar. Hik të ashti, prit përgjigje në ambasadorit, hik! E mirë, mirë. Ju i dini punët ku e ku më mirë se unë. Se dhe të mirën dhe të keqen, bashkë kemi. Unë ka marrë t'i dalë për pare të keqes, se ma zihimi gafil. Koltuqet i enërje pjenë bolë lecë. Nuk të pënohem për para ambasadorit unë. Nëroj partijin, nëroj edhe vetëm time. Hik, o rejk. Hik, se nuk vjetërën këlltuqet me një vit, po hik. Unë nuk ju gënjej. I tham gjyrat ashtu si që janë. Mobiljet janë rjepur. Këlltuqet janë bërë resk. Si? Ju thash, mobiljet e një vjetëru. Kam nën kalamajtë. Ata nuk jimë sot, jetojmë në apartament. Thoni, do t'u që këto mobilje jam lirë para një viti? Thoni, do t'u. Të është një me të thonë. Nuk të pyet aty. Si se më pyet e mu. Po unë e di që ka një më shpinë time. Me gjitha te, më falë. Por qartë të të falim? Qartë të të falim ty mërë? Ti një gjambaus, një mashtus dhe në koptar e di. Njerë, dyerë, botë duro. Ta një strasë politin edhe të plasin për edhe të fa me kurat. Ja ku e ke i vendarin, me firmën të ndeke. E që të dëllit dhe ti. Bëhen do të mobilit e reja me atë copë letër që më banë ndorë. Po ne vërtetojmë me dokumenta mashtrimit. Ta qojmë për të shërës! Edhe unë kështu me ndojë, Shoku Skënder. Kjo është me i kese sa matrapazët, me i kese sa mashtrusit. Kjo është armiku i popullit edhe i partis. Prit e prit. Mas më ngatëroni me armikun mu. Mas harroni se kush jam unë. E kush je ti, pa, ha? Unë jam një biri thjesht i popullit punonjës.
Me nën kalamaj. Pa mësuar të ulen në për divanë në për koltuqe. Çfarë kanë ato? Kushta ka fajnë, mërë. Ne që ti blem. Fajnë kanë regjimet e kalura borgjeze. Që në lantra që kim fukarallikun. Ne nuk bijem në kurthin e fjalëve të tua të bukura. Nuk boj kurthon. Të lutëm shumë. Partijëm që i lisyt. Në për koltuqe, në për divane. Fëmijët mi uli partijë. Kush do të bote ka shumë për mua? Mirë, mirë, do e shohim më vonë se kush je ti. Çka bër partia për ty e çka bër ti për partinë? Po mos kemi rak se do t'i shkojmë deri në fund kësaj çështje. Në burg do kanë besh ti edhe fëmijët atu. Vetë ke firmosur. Do ta nxjim jetën. Çiko punën tënde ti. Ka kush vendos për burgun? Po ka vjedhur djersën e popullit shoku Skënderi ja dokumenti. Pse e lat të viste? Ku ishe ti bashkë me shokun tënd? Vigjilent revolucionare i thoni kësaj? Në burg ai nuk shkon vetëm, ta dini mirë. Tani më bani mend një gjë. Që duhem bler nga e para me koltuqe, mobilje, divan, sobë, karrike, pjata, luk, të gjitha duhem bler. Kështu thamë dhaun, duhem gjitha tre. Kështu s'të pyet njëri. E, ka të folë unë. Ju i dini punët ma mirë. Jeni zani partis. Pa ti vetë, thesh o ku Skënder që duhem gjitha tre. Si ti themi tani komiteti qendror? Ti themi që doli një arregji, një gabim, dhe na vërtitë të gjithëve në vallën e tij, që vuri në lojë një komitet partie, një shtet të tërë, që një vit na i shet mobilje se i pijet, dhe vitin tjetër na përdori një manifest akoma më të bukur se i ndron të vjetra me trejet, që ka tre vjet që na rrjet dhe nuk kemi në gjendje të mbrojmë as nderin e partisë, as pronën e saj. Ja ku ju kau fu kura! Mas ke ikur nga fiqiri sot, a i shkreti ti? Ka fleta, hej! Por nuk e shikon vetën si e bërë, ke marrë një familje prej butalaji. Jam krenarëre, krenarë dhe i knaqur. Ku me rrvesh ti se që bëjur? Let's go, bëj që marrë të duash, po të një lëmish për ndeshe, bëje vetëm si fatet e kinezme mos të mërë. Mos të i mërë ato, a, makë. Ti s'ki që fletë. Mos më duaj më. Unë të shikoj që gjatë gjithë kohës të tunë të kokën e vesëm si kinesën. Se mos të duaj që këtë pjesë atë, mos të dunin e matë. Pa të të kërëtarin e matë, të teja. E pastaj? Jo, pastaj itë. Do të thonë që ne endruar në kunardin. Do të qajmë në latë dhe do të harojmë pastaj. Vendosje si mirë, ditinje me Macedonin, ta festojmë këtu bashkë me ju. Ja, do të shifni. Do të festosh këtu me ne? Jo, mire ka i kurani, ne këtu ha, për pime dhe këndojme dhe knaqemi. A të thamë në unë, po jo vetëm të hamë, edhe të këndojmë. Mire ke, hyqë mos e zjatë. Vetëm në fillim në thuaj se që duhet të bëjmë e kurani. Do bëjmë atë që i bëjmë të lartë. Në festa tila. Festa nga pavu. Në fillim, në njët një komision. Po që në nga tronë me komision? O, e kura. A më nësë jemi shtetit. Shtet nuk jemi. Po ambasadorin do t'aftoj unë. Do t'aftosh ambasadorin? Nuk vjen a i turet në rogos bashkë me ne. Vjen are, vjen. Vjen si birë i thjesht i popullit kënes. Vjen are. Si nuk vjen. Se edhe ne bitë të thjesht të popullit shqiptari. Që ne jemi vlezër me kinesët. Se pas kam ditur unë. Turp keni që nuk e dini. Unë për vete e di që nëmë. Turp kështë që nuk e dini. Pa nga ta dija unë. I matë nuk ishe si ti që të ma vinë të emin Mao Zedun. Kishte lindur Mao Zedun një kur linda unë. Se unë duqën e di që po. E, mirë, mirë, ti dhejmë lafet. Fillojmë nga komisioni. Duhen 5 vetë. Ti.
Ti, unë kryetari. Kështu për shokët sigurim të shtetit. O dhe që e partisë të shumë e shqetësuar. Ajo përkonoju të veproni shpejtë dhe me përgjësit të lartë politike. Për partinë është e qartë, e Gurani nuk vepron në kokë të vetë. Ju duhet të zbuloni cila është ajo fuqi që ma ndite e qendurore me Kuranin, që kërkon të diskreditoj partinë dhe shtetin tonë duke bërë fejlë të një aregjiu. Ne duhet të tërgojmë atyre se i kam bërë sapet ka bimë si gjithmonë. Partia ka besim të plotë kjo. Problemi parë metet a hengu. Ne kemi kongë me gjinë të mdoj grash e me burët do vdisë. Nuk jenë për të mobet. Po pse si duhet të kejnë gjinë gratona që ti përqenë ambasadorit? Nuk ka shpuna ty. Duhen kongë revolucionare. Po ato janë këngë për radio, more Kurane, nuk janë për sofer. Mirë, mirë, dakord jemi ne o Kurane, po si t'ja vëm që nuk dim këngë revolucionare. Po do t'i mësojnë, së është fare vështirë. E me proq ka tila nuk duma. Ne jemi revolucionar, si gjithë revolucionar. Kur në bëm revolucionare ne? Apo kur kam që një gjumë? Ose kur kam që një deve dhe smajnë me? O, me lodhë dhe mi. Njëri ju ashtë, o revolucionar, o reakcionar. Ne reakcionar nuk jemi, delë që jemi revolucionar. E kuptove? Ja pra, pra ne duhet komisioni. Gjina, e këtu. Do t'jesh edhe ti antare komisioni. Di shumë kanë revolucionare. Ashtë dreqi vetë, i kam sunë në aksion. A ka hipoteza rreth fuqisë së huaj që vepron? Ja si mbas jush. Kush mund t'jetë? Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Sovjetik, ose të dyja bashkë? Kjo hipotezë qëndron. Socializmi shqiptar po ja afron fundin imperializmi botëror. Pra super fuqitë po përdorin të gjitha mjetet për të zgjatur jetën vetes së tyre. Pra, të diversionin. Duhet përfillur dhe rasti fqinjve tan. Grekët, italianët, jugoslavët e kanë hal në sy fuqizimin e Shqipërisë socialiste. Të gjitha hipotezat qëndrojnë. Veç e veç të gjitha së bashku shkërbejnë për të futur në rreth të vërtetë. Nuk duhet përjashtuar as rasti i goditjes nga ndërtimi së presi. Pra, asnjë version nuk duhet përjashtohet. Tani të gjithë punën. Mos janë dani për asin qasë sytë, ka pelit. Se pari, dhe pasaktojmë programit. Unë menoj të aqimin një këngë për Enver Hoxhën. Pse është më mirë një këngë për Mao Zedunin, apo për miqësinë shqiptaro-kinezën? Jo, më mirë një këngë për punën socialiste. Do fillojmë me këngën Enver Hoxha, Dunja Tjetër. Që? Se kështu është më mirë, i dilë të punë. Po ta s'din as gjata! Pa të rep, që i kem lendë në kursi pyet? Për i kam i sënë lënera atëni, i dija i kuranit gjithë. Lënera atë se përpunojnë. Bukur fort. Do vazhdojmë me një kanë për misin shqiptaro-kineze. Pastaj tri kanë për punën socialiste. Kanga e parë për klasën punëtore, që nëton hidrocentrale. Kanga e dytë për i një revolucionare, që nëton hekurudo. Kanga e tretë për fshatrasin kooperativiste, që prodhon bukën e poplit. Të gjithë dhe i pas ke menduar. Pa një mendimi vetëm sa shkurri për kryrën. Pse jeni ju këtu? Të shprehni, të më plëtsoni. Po vini një këngë dashurie, vini. Se jep më shumë në zetë muhabetit. Në revolucion s'ka dashuri. Ka misi revolucionare. Po si kur të fillojnë me këngën, Diluan ka sot bota, një Azia, një Evropa. E keni dëgjuar, pa tjetër? Ma shumë më mirë një këngë për Mao Zedunin, apo një këngë për misi shqiptare kinezë. Jo, më mirë një këngë për punën socialiste. Bukur fort. Tani vazhdoni punë. Nisni radion, hapni veshët mirë që kapni fjalën. Ti ke rreshtë të parë, ti rreshtë të dytë, ti rreshtë të tretë, ti rreshtë të katërt. Filloni nga punë. Po po flasni shokët e partisë, ju vazhdoni punën, qartë? Thank you.
Birgita. Hajde, kurën, hajde. Faleminderit shumë, shoku sekretar. Faleminderit. Më thirrët, erdha, se t'ju thënë drejtën kam shumë punë. Gëzimi im është gëzim për partinë, dhe unë lumturohem. Dua ta nderoj partinë. Pikërisht, pikërisht. 1000 herë faleminderit partisë. Mirënjohja për partinë shprehet me vepra. Unë si daj fjalë nga veprat, çoko sekretar. Ju më njihni. Të njohim edhe të duam shumë, ti ke parë vetë. E kam parë dhe kam vendosur paraqes kërkesën për të hyrë në parti. Kështu do të shërbej edhe më mirë asaj, që më nxorrin dritë. Duhet të jem shembullor siç i ka hyrë një komunisti. Ti bëjmë gjëra në kohën e vet. Ti këto ditë ke ditëlindjen e djalit. E kemi, shoku sekretar, së bashku. Gjithçka do të shkojë për mrekulli. Këtë radhë, gjithë përgatitjet i kanë drejtuar vetë. Nuk do ta festojmë qytet. Zgjodha bregun e lumit. Ambasadori do të kënaqet ndryshe. Ai do lumturohet kur të kënojmë popullin e thjeshtë. Ndryshe do të jetë si vjet. Ke të drejtë. Por nuk do të jetë as në apartament, as në bregun e lumit. Tjetër gjë do t'i tregojmë ambasadorit kinez kësaj here. Ik tani. Mos ma bani këtë shoku sekretar. Në brek të lumit na presin të mdhejt vegjel. Do mërziten shumë. E pse duhet të mërziten? Qëllimi është kënaqim mikun? Bashkë rregullojmë. Kështu janë burrat të mëdhenjve kur anë dhe ti e di mirë tani. Hajde, ik. Edhe dëgjoj. Kujdes. E, mërë Hegoran, Hegoran. Më duket se ke hi në një valle që nuk dhe gdot. Në fillim u do kloj se knaqa vetë, knaqin dhe të tjerët. Se pinin, knonin, qeshtin, kërsenin. Oh, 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 pa dhe pak lekt kanë dalë. Sa për pi i gotë, për bleki dhe mishë. Hegoran, më një, ose prajtë më qeshtin e lekt. Ma mirë të mos e di kush këtë muhabet. Aty nuk duron partia. Po të pase ke që i flegë. Pa, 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 pa. E të shpaltak fakë, bërgjese rëksenare, ko dhjo zë që partijetë. Po se kur të prishnë me kinën e madhe, ashtu si u prishnë me bashkimi sovjetikë. Bu, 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 ja. E kërën, duke se ke frikë. Jo. Nuk pas kam frikë. Dhe të vërtet kam shumë frikë, por me sa duket, më pëlqen të hiqem të situim. Në është e jam të rejmë zve një vetën. Ku që di? Po i thoja vetës. Sultana jote me shpirt është komuniste, por nuk mjafton. Duhet jetë edhe me dokumente komuniste. E kuran? Pyta sekretarin e parë. I thash, si do të thrasë unë në sot e tutje gruntime? Sot e tutje do të thrasë ish shoqe, e do rrish kok ullir për para saj. Mirë, mirë i thash, po asaj takon tjetë antare partisë komuniste, sa është na me Macedunit. Tërhiq njëni, tërhiq tjetëri, se cili do të për vete komunistën e re. Kina apo Shqipnia? Eh, më të sa jem tremë. Sa si jam i zotit të tregoj. Thash me vete, lartë qoftë, po si kur zinë dy partijit, do prishë gjitha e misi e mas me enverin. Vajtë i revolucioni, vajtë i ardhme e popëve, e përse? Për fajnë e sultanës. Po ju pse i lartë provët? Hajde vazhdoni. 1, 2, 3, 4. Lëra e pa pika në të tere. Në punë në kreba u shtoj. A te mos i nulle të tere. Do t'i ka e nukë në
mobilje janë tonë të vlezër. Ne i dhuron partia për të na përmirësuar nivelin e jetesës. Ju e dini këtë? E dini! Kjo është për ty, Rimo. Rovë sa malet partia dhe shoku ynin dritur e në Verhoxha. Kjo është për ty, Tahiro. Partia më ka ngarku, kjo është përndaj dhurata me rasën e ditëlindjes Mao Zedongut. Nuk ka për gjithë. Kësaj radhe dhe përfitojnë familjet me shumë fëmijë. Do kemi dhe raste tjera. Kjo që nga partia popullit. Vallaj se pas kemi ditur pa lindur ai Mao Zedongut. Është partia e popullit kjo. Ju kisha thonë, matet me vepra, jo me fjalë. Kapetan, e me ty, ale qër, e kurat, kapetan, e me ty, ale qër, e kurat, kapetan.